Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me ditë pas dite. Erdhi fundjava, erdhi e premtja, e kemi marrë me sportivitet në studion ton. Disa janë bërë gati për të dalë on a Friday night, siç është bërë lei kraja. I don't think përshëndetje, so, për na kam munguar për të dalur dhe prandaj themi okay, pse jo mos të vishemi këtu. Dhe të dukemi, po, patjetër. Disa janë marrë në mënyrë sportive, disa vishën me xhaket ditë për premtën pasi ka ardhur gjithë javën i veshur me felp dhe sport. Kjo ndodh sepse sot do të flasim për një temë shumë interesante që unë vdes ta diskutoj dhe mora seriozisht edhe tek pjesa veshjes. Shumë bukur. Dhe gjithashtu do të flasim për motin i cili në fillim të këtij viti na dhuroi një sipranver të vogël. Prandaj në tavolinën time për të biseduar dhe për të mësuar diçka më shumë rreth mënyrës se si do të jetë moti në vazhdim, por edhe çfarë ndodhi këto ditë të para të vitit, kemi Rezarta Xhakullari, meteorologe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Gjithashtu një ndër figurat tashmë të njohura të radio televizionit publik shqiptar, sigurisht të gjithë ata që ndjekin programet tona e kanë parë Rezin me parashikimin e motit. Pra, edhe sot dolëm hollshëm nga shtëpia dhe pse binte shi, ishte rreth 18 gradë temperatura, temperatura më e lartë e përjetuar në kryeqytet dhe në këto kohë me paqartësi virusesh, në fakt gjysmën e redaksisë na ka zonë virusi dhe nuk e dim nëse do t'i arrim t'ja dalim deri në fund me të gjithë të ftuarit dhe ata që janë në panel, sepse me sa duket Covidi ka goditur, të kollitesh në publik, të shohin shtrëmbur, në zë paniku, nuk guxojmë as të testojmë, është shumë problem i madh kjo pjesë. Parashikimi i motit në fakt nuk është një shkencë eksakte, por mund të parashikohet deri diku nëse mund të themi apo jo, Rezarta. Përshëndetje një herë dhe mirë se na erdha. Faleminderit Dora për ftesën. Është e vërtetë që parashikimi i motit është deri diku e saktë, është parashikim, edhe pse të fusha ne meteorologët duhet kemi mbaruar fizik, matematik dhe gjeografi dhe bazohet në formula. Por ka atë pasaktësinë brenda marshin e gabimit, edhe pse këto tashmë në këto letim në këto ditë qartë e fundit, si në çdo fush ka avancuar dhe meteorologjia ka avancuar në të qëndrat të gjigantë meteorologjike, investohen miliona dollar për të sofistikuar satelitët që janë hapësirë, që ne ndjekim këto pamjet e bukura satelitore që i analizojmë dhe të gjitha komponentët me radhë. Është një fushë e gjerë dhe është ku gjen, është e nevojshme në të gjitha, le të themi, në jetën tonë. Po dhe në fakt ti, ndryshe nga shumë kolegët e tjera, vajza të bukura, koketa, të veshura me minifunde, apo jo, Nini? Kjo shumë drejt. Je në profesion meteorologe dhe në fakt je shumë elegante dhe komplimentet gjithë në studio, kemi vetëm një hall të madh, si mund të rish keq elegante ti, dhe kohë që ne luftojmë çdo ditë. Jemi habitur, adi. Faleminderit për komplimentin, po kish pjesë tjetër kjo. Do na thuash edhe për këtë në fund, pasi të flasësh për motin, si ja bën të mbetesh elegante. Por ti je meteorologe në profesion. Pra, si është njëri të profesion, se kjo punë meteorologjisë është një punë shumë e çuditshme dhe e veçantë në të njëjtën kohë. Është vërtet të shpaktë. Fakt nuk kam mbaruar gjeografi fakultetin dhe nuk ka shkollë të mirëfillte në Shqipëri për meteorologë, edhe pse ka lënë të mirëfillta, por nuk dhe kam mbaruar gjeografi dhe gjeografia përkon në vitet e fundit organizata botërore meteorologjisë ka vendosur që edhe ato që mbaron fakultetin gjeografisë mund të hyjnë në meteorologji. Dhe pata fatin të hyja në institutin në shërbim meteorologjik ushtarak, aty e nisën në 2004 dhe tashmë jam 18 vjet, le të themi që bëj këtë profesion tashmë, jam e vjetër. E di që dhe mënyra se si ti flet është sikur ti japësh modën të ndërur mikturën. E ke vënë që ke marrë këtë lloj impostimi në të folur. Dhe aty nisi puna ime si meteorologe, por siç edhe ishin disa zonja shumë profesioniste, që besoj të gjithë jemi rritur me ato figurat e këtyre meteorologëve, dhe aty nisi puna ime, pata fatin pasi që patëm bashkëpunim në pas 2004-s në me meteorologjinë italiane, bëra një specializim në Rom për meteorologjinë dhe gradualisht u zhvillova në profesionin tim. Dhe meteorologu, si në gjithë botën, janë lidhur dhe me mediat, për të dhënë motin në media për publikun. Dhe pse më pëlqente gjithë morë më ka pëlqyer ekrani, dhe pasi e ndjeva vetëm të sigurt në analizat e mia të lidhur me parashikimin, tentova të jepja në media. Dhe në fillim ka qenë një media private ku unë kam asistuar dhe më besuan parashikimin e motit në një media private, dhe pas medias private më kërkuan këtu në televizionin publik shqiptar dhe jam e vlerësuar që më besuan këtë
këtë lloj këtë hapësirë televizive. Po, hapësirë televizive lidhur me kushtet atmosferike që është vërtet një kohë e shkurtër, por jo e pak e rëndësishme. Jo, jo, në fakt, emisionet më të rëndësishme të botës, parashikimi i motit mbahet si një nga rubrikat më të veçanta dhe më interesante dhe zakonisht personazhet të cilët parashikojnë motin kthehen në karaktere të njohura dhe figura të njohura për publikun, domethënë, është e rëndësishme sidomos kur krijon një lloj qasje personale dhe njerëzit e besojnë atë që thua ti dhe fillojnë edhe të njohin dhe kanë këtë qasje kashi. Unë për shumë duhet i bëjnë në fakt një pyetje Rezartë, se më ngacmoj kur tha figurat që kanë frumizuar Rezartën kanë qenë zonja të vërteta, të cilat kanë qenë figurat të themeluara profesioniste për këtë gjë. Mendon që sot parashikimi i motit shikohet si një profesion i mirëfillt, pra nëse unë në televizion do doja të bëhesha një meteorolog dhe ky të ishte profesioni im, apo si një tip në thonjza trampoline që ta nisësh si një weather girl, si vajza e motit, për shkak pikërisht për të marrë një show prime time. Luana Vjollcën. Luana Vjollcën që ka bërë këtë pjesën e motit. Të kuptoj. Tashmë. Domethënë shumë figura kanë nisur kështu. Në Shqipëri të flas, në Shqipëri kanë nisur kështu. Unë di kurse në paktën për vendi fqinj Itali që e njoh edhe mirë se kanë bushpunuar me ta dhe profesionistë fikse. Janë profesionistë fikse, janë profesione, kanë marrë fizik dhe matematik dhe që japin motin për ekrane. Për pus kësaj, parashikim, specializimin që kam bërë, mund t'jem dhe parashikus e moti në aeroport. Sepse kam marrë edhe për aviacionin civil dhe ushtarak. Qa përgjësie mbarë bisu për kësi pozicion? Dhe pilotin nuk mund të ngrijet kur ka një dosje, kur për pros dosjes ti çfarë ka, merr dhe një folder dhe një firmë një meteorologu ku bën se është trafiku ajror, pra trafiku që bën Tiranë-Rom. Dhe ai në fund merr dhe një parashikim, po është në një tjetër kod, është me një kod. Një leje se thua. Po, që si do jetë kushtet atmosferike dhe ai ta kanë linjën e tyre ajrore se piloti e di se është vetëm meteorolog, por merr edhe këtë dhe këtë mesazhin, po, dhe merr vendimin, niset apo jo, apo jo. Dhe absolutisht në botë nuk është, në Shqipëri ishte ky momenti dhe shumë mirë pse jo, unë jam gjithmonë në ekranis për të gjithë, ka vend për të gjithën dhe më gjithmonë e nisin siç e kanë nisur shumë në ekranet shqiptare private të paktën. Po. Që motin e interpretoi një vajzë shumë e bukur, e këndshme, por e përgatit dikush tjetër. Sigurisht, pra vjen ka materiali dhe ajo është në atë rolin. Dhe thuaj se gjithë mediat, disa figurat më të famshme të themi të ekranit të Shqipërisë kanë kaluar nëpërmjet motit, siç e ka motin. Disa, po disa. Prandaj pyesim, domethënë, ti je specializuar për këtë punë, janë tashmë para ekranit, e ke shumë të thjesht për shkak që e ke përgatitur vetë materialin. Shumë e vërtet, ndodh shumë raste, më fal. Se kur bëj motin për e përgatis për edicionin e lajmeve dhe okay, është prompteri, thjesht për korrektësi, por ku mungon apo kur ka problematika ose ka direkt as fare, sepse ose ku mundon të laj, shumë në lajve se ndodhë, regjia, bllokohet kompjuteri normale. Dhe asë më vazhdoj, të qatë dhe pamin më mbrapa, më vazhdoj, sepse e di se qatë ndodhë. E di se qatë ndodhë. Tashmë jam... Rezi, qëfar puna ndodhë këto ditë që po përjetojmë bas një të ftohti që na çoroditi pak në fund viti, ka nisur një pranverë vërtet duke filluar po thuaj si që nga data 31 do thosha unë. Po, është e vërtet. Moti më një herë u çel, mi qëndrueshëm, ngro. Tani presim lule. Tetë mjet gata, na presin lule, do na çelim mimozat para kohë. Po, në fakt, e vërtet, jo vetëm në njënë, pati në fund, dhjetori pati disa ditë shumë të ftohta, temperaturat të ulta, por pa fenomene, dhe pati një anomali, një njeru aktivizon këto masat ajrore të nxehta nga Afrika dhe preku, jo vetëm në din tonë, për një pjesë të mirë të Europës dhe kryeqytetet europiane përjetuan dhe ato një ndrim viti me diell dhe me temperaturat e larta. Dhe është një anomali që u krijua dhe thua se deri edhe sot po ditë e djeshme arriti 20 gradë, vlera shumë të larta. Ka rritur vlera dhe rreth 16-17 gradë në janar. Janar, thuajse pa zakon. Po, pa pazakon, një anomali dhe që u krijua në këtë fillim viti, unë e mora si një augur i mirë, thash. Po e marr gjithmonë anën pozitive edhe të diellit. Po sigurisht. Do shpresoj që ky vit na ecë më shumë diell. Megjithatë për ne në Shqipëri nuk është një luks i madh mos kemi shi, sepse kemi pastaj pasojë që cilat kanë lidhen me energjinë dhe një seri problemesh të tjera. Shumë e vërtetë. Por dhe u shkaktua kjo anomali nga ky nxehti nga Afrika i cili u zhvillua dhe pati temperatura shumë të larta, një mot të qetë, pa fenomene dhe temperaturat që arritën prej ditës 20 gradë. Por dhe duket sikur dimri u stopua dhe të gjithë u shpëtuam nga dimri, siç themi ne, dimri u ndërpre përkohësisht, mund ta quajmë për shkak të kësaj situate, por dimri s'ka përfunduar.
Dimri do të rikthehet, sepse Dimri përfundon ciklin e tij më 21 mars, le të themi kur është edhe solstici ekuinoksi, po. E pranverës është barazohet dita, tashmë dita po zgjatet, edhe pse tashmë jemi në mesin e Dimrit. Dimri sapo ka filluar, po ka filluar dita të marinatës, pra është zgjatur pak. Le të them disa minuta. Do të kemi akoma një dimër të gjatë dhe tash, përse mua më kujtohet që edhe që prej fëmijërisë time nga ndonjëherë marsi gjithmonë ka rezervuar surpriza, ndonjëherë edhe borë, edhe. Kur e kujtoj që vitin e kaluar era borë, ndërkohë që tani është shkurt, 14-14 shkurt. A din çfarë nuk kam kuptuar në kur? Plakat. Kur thonë kanë plakat, nuk i kemi në Amerikë plakat. Ja, mos e dakord. Sa janë plakat? Është një përradhë shqiptare. Thonë që në prill befas bëftote kur Dimri i kërkoi disa ditë sepse plaka tha erdhi pranvera, ma tregonte gjyshja ime, tha erdhi pranvera dhe u nis në mal. Të nxirte bagtin dhe Dimri i mërzitur i kërkon pranverës disa ditë borxhi dhe i thot u bë xheloz dhe i thot po kjo thot dhe për këtë arsye ngriu plakën në mar dhe këto janë plaka domethënë s'ma kanë shpuar kur por nga ana meteorologjike nuk është pa nuk ekziston nuk ka shpjegim është si puna gjithmonë e them si kur vjen fundi dimrit marsi dhe prilli është shumë e ftohtë atmosfera dhe kjo ndjehet sepse si punë efekti sobës kur është fikur kur ti ndez do kohë që të nxehet dhe tashmë në prill atmosfera shumë e ftohtë dhe ne, edhe pse dita zgjat, unë e presim pranverën, por ku bie një shqip bëhet e ndjen më shumë të ftohtë, se atmosfera është shumë e ftohtë. Ndryshimi është i madh mes ditës dhe natës. Po, edhe në këtë moment, në fakt, paraditja me natën ka një ndryshim gati me 10-12 gradë rënje dhe ndihet më njëherë që pas orës 6-7 ti fillon edhe freskohesh dhe nuk ndihesh shumë komod dhe se gjatë ditës është veshur. Në 12 të drekës kemi temperaturë. Po, prandaj jemi të gjithë me këtë gjendje kështu, një me rrufë, një me hundë, një me kokë. Është jo shumë e vërtetë që se në drekë 20 gradë ndodhur në rregull me njerëz brek, me njerëz brek. Ti bën një pyetje rezartës. Si profesioniste, ke studiuar gjeografin, fizikën, matematikën. Si ka mundësi që meteorologjia avancon kaq shumë, por ne akoma nuk kemi arritur në faza që të parashikojnë tërmetet? Wow. Se tërmetet janë fenomen. Se tërmetet dhe vulkanet janë fenomene natyrore. Në këtë fazë. Jo, të paktën nga ato informacionet që kam marrë. Shkenca nuk ka. Sepse nga kam rritur të shpjegoj. Parashikimi i motit është parashikimi i motit nuk është, domethënë, shkencë eksakte dhe ne studiojmë atmosfera, se është një moment i gjatë që mund ta sqaroj si parashikohet, më janë vije imagjinare. Që ne studiojmë atmosferën në 5000 metra, ajo luan rolin kryesor në shtresat e atmosferës në 5000 metra dhe çfarë ndodh pas asaj që sjell në tokë. Kurse vulkanet, tërmetet dhe uraganet që ndodhin në tsunami, janë fenomene që ndodhin në fundin e tetorit, fundi verës gjithmonë sepse ura ato qarmja shumë të nxehta dhe gjithmonë është kjo faza. Gorbulla, ngrije kanë X fenomene. Dhe tërmetet të vulkanit janë toka gjithmonë është planeti i ri, toka është në lëvizje. Nuk bre tërmeti, vrasin ndërtimet. Vrasin ndërtimet, ato planeti tok është në lëvizje, është në proces. Dhe pas të normal njeri kur sofistikuaj, përqyën gjëra, ta shfrydzoj tokën, si shpo e shfrydzojmë. Sigurisht. Dhe pa e kemi super shfrydzuar. Dhe të përbalim i drejtë të fenomenit. Dhe pasoja. Flasim pak për motin, do të kemi akoma dimër pra si duket? Në pak po, pa para shikimi që sot ndryshuam, pra ku ndje më falë, ndje pas dite, pati ndryshime, reshet e shiut, kam filluar dhe reshet e borës në veri, që shkaktu edhe këtë rënje temperaturave. Po, temperaturave. Dhe kryesisht në veri, sot ka patur reshet bore, po të pakta, dhe temperaturat kanë zbritur me disa gradë, sot është në perëndim në zonën në kryeqytet dhe në zonat 15 gradë është përsërisht bler lart mund ta quajmë se është janar. Por nga nesër pra kjo fundjava e themi e dyta, se para ishte me diell. Fundjava e dytë do të kemi reshe shiu, nga nesër do të ketë në gjithë vendin do të kemi pranitë reshe të shiu të borës në zonat malore, temperaturat do të zbresin dhe do të na shoqërojnë deri në fillimin e javës dhe temperatura do të jenë me rënje, reshe bore do të ketë dhemi intensive në zonat malore, ku mund të shkaktojnë sërish problematika në zonat rurale kryesisht, ndërsa pas mesit të javës, pra do të rikthehet një ftohtë shumë i madh, pritet ky ftohtë arktik dhe rus, dhe do të jetë thjellët, po, dhe kryesisht dita e enjtë dhe premte mund të arrinë vlerat minus 14 në veri, minus 13, do të jetë një ftohtë, shpresoj, do ndryshoj më njëherë, se do të vi ky ftohtë arktik, i cili do dhe kryesisht... Që është nisur tashmë, kam marrë. Do ketë shanse për të bërë? Që që ngrofëse me vete këtë në studio. Të shumë.
Shpresa 20 funde, shpresa 20 funde. Kemi punë të kenç. Do mund të jetë sa në kryqëzim. Në asnjë studio televizive nuk mendoj unë se janë punët mirë duke pasur këto hapësira kaq të mëdha me gjithatë. Të kanë thënë vishu. Gjithmonë muaj. Disa kjo respekton ekranin deri në fund dhe veshur me delikatet, nëjse. Për te isha kave, pra parashikohet që i ftohti të nga kthehet nga gjysma javës që vjen. Pra të vinë normaliteti, sepse tek e fundit temperaturat e ftohta, ndoshta jo shumë të zakonshme për Shqiprin, kaq minus, por prap të vendin dot. Në veri, në zone Peshkopis, e Korçës, veri Alpet. Sidomos shatrat e Korçës. Po, është janë zona stacione malore, zona shumë të thella malore dhe dihet Shqipëria ka më shumë male, 7%, shumë pak shurtësirë, dhe gjithmonë ata janë mësuar me këto lloj temperaturash dhe ka qenë dimër më të ashpër, atë që thatë ju pak më parë. Tashmë ata po çuditë që s'po mbije bordë dhe temperaturat janë shumë të larta në krahasim me 10 vjet apo 20 vjet më parë. Të paktën nuk kam 18 vjet që kam në këtë profesion dhe në 2-3 raste kanë qenë që kanë pas temperatura shumë të ulta dhe rreshje bore dhe intensive. Por do të rikthehet dimri. Vjet për shumë të përjetuam edhe në Tiranë, siç e thatë, 14 shkurt, 14-15 dhe 15 vetëm mbajti një ditë. Në fakt duket mënyra se si ju e parashikoni motin është me cikle. Në çfarë cikli jemi tani? Si ndahen këto cikle? Jam në stinët. Sipas stinëve? Po, atëre si ta themi, Bëjmë ca pyetje kështu me të çuditshme, me që të kemi në tavolinë dhe me që kemi kënaqësinë të marrim vesh disa kuriozitete të cilat njerëzit nuk i zbulojnë duke parë thjesht motin. Absolutisht. Disa gjëra mund t'i flasim. Po, parashikimi i motit, pak të në hemisferën veriore ku unë arrit të analizoj çfarë ndodh edhe në Europë dhe çfarë ndodh edhe në vendin tonë. Dhe janë formacionet barike që kushtozojnë klimën, stilin e verës dhe të dimrit në hemisferën veriore dhe në kontinentin evropian, edhe në vendin tonë. Në stilin e dimrit tashmë është ky ciklon i Islandës që na sjell rreshtet e shiut, Atlantiku është një ciklon, kështu që emri i këtij ciklon. Për vit. Po, ai është aty i stacionuar, është dhe aty ka nisur dhe parashikimi. Po, dhe aty ka nisur parashikimi, sepse ka nisur nga vërtetimi, nga njerëzit që si shpjegohet aty ndodhte çdo ditë këto ciklonet dhe nga vërtetimi, nga njeriu, nga nevoja dhe pasaj e sofistikuar. Dhe ky luan roli kryesor është dhe anticikloni rus i cili na sjell këto ftohtin që presim të na vip në mesin e javës që vjen. Bëuni gati, kemi bërë kapuça, xhupa, dorashka, gjitha me veten. Po pajisjet. Dhe në verë është në studio me shall. Duket bukur. Po. Nga ana feshit është shumë pikërisht nga moda. Po e shumë televizi. Të e zgjidhin, po mos lankoni ka i shumë, se në mërë të shumë grotë. Po e me shakafje, dore të lutëm. Të e shumë grotë, e shumë grotë. A, imi grotë, sa? Imi shumë grotë. Të mos unë njërë, si në basi një gripi jam, perfect. Në shokerin të uaj, është vërtet në grotë. A, të herërez. Jo, do thasë sa interesant është bota për shumë, se përmendoja, ne me 20 gradë këtu dali me mund të shkutar me i legë, nërkoj që në Dubai për shumë, njerëzit me zi presim të shkoj 20-24, jo, sepse në gjenë trikot e leshit, se si për ta është të për interesanta. Parashikimi motit në lidhet ngushtësisht edhe me ekonomin e vëndit, apo jo, sepse shumë faktorë si bujësia, energi elektrike, si që thashtë e pak më parë, shumë dimensionet e ekonomisë si një vëndi varen nga moti, pra kur ka ngrica të te për ta prishen të mbjellat dhe shkatërohet një prodhimi tërë, kur ka ngrohtësim në te për se gjduhet, nuk kemi ujë dhe nuk kemi energji elektrika ose vaditje, si rridhjoj, pra a jemi në një vit të mirë për Shqiprim, se duket si kur fillimi i vitit në penalizoj është zakonisht shumë me shirat. Dhe të gjithë ishim të stresuar, si do mos kam parasysh të ministren Zonjën Balluku, e cila në fakt tërë pas të ditë të është do të fillojë shiu, do të fillojë shiu, dhe me sa duket u kthye në një panik edhe për ne. Është e vërtet që klima dhe kushtet atmosferike janë të lidhura ngushtësisht me bujqësinë dhe në gjithë botën. Dhe tashmë sot ishtë dhe një prioritet dhe jo kotë mos gabojnë në Gjermani, ka fituar partia Gjelbërt, jo rastësisht, sepse të gjithi kanë hedhur sytë nga klima dhe po shpenzojt me miliona dolar për tashmë, po përgatitin pra për këtë ndryshimin e ngrojës globale që gjithmonë e meteorologët njëmi prapë skeptikë, sepse njeri u ka ndërhyër absolutisht, por gjithmonë
paktën unë opinionin. Jeni skeptike? Po, nuk mund. Nuk e pranoni. Nuk e pranoni. Jo, sepse unë mendoj të kundërtën që ju e besoni shumë. Jo, kjo është opinioni i mediave dhe i më tepër. Dhe ne të dy vetë. E një minutë. Po, sepse është okay, se duhet të shkëndojë të pyetje që ne kemi faktikisht po, pak më pas, por ideja është a jemi në një vit të mirë për Shqipërinë dhe pastaj do të flasim pak edhe për mbrojen globale. Rreshtet pati ndërprerje fatësirë ka pat fatësir në fillimin e vjeshtës në vendin ton dhe u rikthyen rreshtet furishëm që pati dhe përmbytjet, por sërish ka një stopim dhe nuk ja rreshtet le të themi të bollshme për të përcjellur atë lloj gjë që dohet shpesh. Dhe nuk janë rreshtet në kohën e të mbjellave apo kur duhet të piqen frutat, dhe ato bien shumë rreshtime, ato dëmtohen, kanë ndryshime dhe gjithmonë shkakton dëme kolosale absolutisht në ekonominë pak në të vendit ton flasim se e dimë gjitha si çfarë. Pra nuk është një vit i mirë të themi. Deni po për. Dhe në këto momente duhet të ketë rreshtet janë të pakta. Shpresoj që kur të vi pranvera që janë mbjellje të gjitha e drithrave, të ketë po, të ketë rreshtje, të jetë toka e të jetë në kushtet e favorshme dhe të ketë momentet edhe rreshtje, por edhe momente dielli që të ketë kushtet e favorshme për gjitha të mbjellat që do përgatiten për në pranverë. Por absolutisht kushtet klimaterike janë të lidhura ngushtësisht me vujsin dhe me të gjitha, me fortikulturë, me të gjitha, me jetën tonë, le të themi. Por Shqipëria kemi, më them që kemi rreshtje të bollshme. Për momentin jemi mirë, po, pra. Ka pasur rreshtje edhe për energjinë që tashmë. Sigurisht, e rëndësishme për ne, sepse vazhdojmë të varemi nga ajo për ngrohje dhe për shumë procese të tjera në jetën tonë. Dhe shkim pak tek ndryshimi i klimës dhe ajo që prekëm dhe që është e rëndësishme. Debati më i madh është që vetë njeriu e ka shkatruar klimën dhe ngrohja globale është shkaktuar të paktën nga ndërhyrja e njeriut. Madje edhe filmi më i fundit i Leonardo DiCaprio Don't Look Up në një mënyrë ose një tjetër, edhe pse fliste për një komet që rrezikonte tokën, padyshim fliste për atë lloj vetë shkatërimi që njeriu i ka bërë tokës, dhe ai filmi është vërtet i mbres lënës për mënyrën se si ne kemi filluar të mendojmë dhe të perceptojmë fenomene të ndryshme sot. Ju meteorologët ku jeni në këtë debat, pra? Po, në fakt pak edhe me ato kontaktet që kam me kolegët e mi në Itali, qëndrojnë skeptik, nuk janë 100% që njeriu, absolutisht njeriu kanë quhur mbritjen e planetit, ka prishë ekuilibrat tokë dhe me atmosferë, natyrë, janë prishur absolutisht. Por gjithmonë të dhënat po marrim, themi gjithmonë thot NASA për shkak para 200 vjetësh ka patur thatësirë, po themi, ose ka pasur shumë fenomene. Dhe sepse ata deri po para këtyre 200 vjetëve ata nuk kanë dhëna. Atëherë ne ku mund ta di pse do ta besoj unë atë kur më kyshi mund të jetë një proces. Është një proces i rikthehet. Që vetë toka rikthehet. Që vetë dikur dhe kështu që para 200 vjetë mund të ketë qenë kjo thatësir ose mund të ketë qenë shumë ftohtë dhe periudha glaciale ku ka qenë shumë s'ka pasur verë, ka qenë aku gjithë Europa dhe ne ku mund të dimë që ky është një proces. Që edhe nuk mund të më shoj dhe më të rrog nuk janë. Nuk imshin shumë ti opinionit që më tepër dhe mediatik, por edhe politik, ekonomik, nuk më intereson shumë. Hiperbolizuar. Po, absolut. Njeriu ka ndryhyer dhe absolutisht. Dhe gjithmonë dhe në vendet e G20-a që mblodhi se radhën në Rom për klimën dhe presidenti, ish presidenti Trump që ishte i varë që nuk e donte ta firmosë, dhe nuk e firmosi sepse të gjithë ata që ndotin më shumë ambientin janë industrialistët e naftës, dhe ata komandojnë botën sot. Dhe atyre nuk interesonte që timve të flasin për klimën. Kjo nuk diskutohet. Ata janë ndotësit më të mëdhenj të klimës të planetit, por gjithmonë mbeten pak, por klima absolutisht ka ndryshuar, sepse në ku ne ishim të vegjël atë që kanë parë, unë jam nga Përmet dhe jam arritur aty. Po, patjetër. Te lugina e Vjosës dhe bora kur isha në klasë të parë më mbulonte komplet. Sepse binim më shumë rreshtje bore dhe Europa të pak në vitit 85 ka qenë në vend të alidh në Europë që ka qenë viti biblik që nuk është përsëritur më, që ka qenë një bor ngriu gjithë Europa, bor shumë të fortë dhe fenomene deri në 85. Dhe sot po lexoja para së të vijë aty një artikull, këtë artikullin për kuriozitet, mendohet që do vinte ky ishta
Akademinë 85, por nuk është përsëritur, ka qenë një ftohtë biblike quajtur. Më para pak vitesh pati një ftohtë shumë të ftohtë. Por jo fenomene. Për çuditë madhe në Tiranë ngriu gjithçka deri dhe tubat e ujit, s'në kishte ndodhur ndonjëherë, domethënë, brenda shtëpive tona. 18 me vajti goxha ftohtë në 20 në veri. Gjithsesi nuk është përsëritur. Nuk është përsëritur ai fenomeni dhe kjo të rrymat arktike është shumë të ftohta dhe se janë nxitur, sepse këtu është ajo që thot pak më parë, që ne arrim të parashikojmë çfarë do ndodh dhe çfarë do ndodh 24 orë për 48 orë maksimum 5 ditë. Por kush e nxit këtë shtjellën në pemar arktike për shembull, që kjo arrin dhe gjen rrugën dhe shkakton këto. Këto mund të jenë thjesht fushat magjetike, toka dhe shumë. Ka atmosfera sepse janë gjithçka është parashikim, pra të që është më parë në parashikimin e bëjmë gjithmonë duke bazuar në këto modele imagjinare. Janë vija imagjinare, gjithë modele matematikore që prodhon në qendrën e Londrës, e marr është pak shumë gjëra gjatë, nuk është aq e thjeshtë ai 1 minutë kaq, dalë aty bukur. Është një fushë gjerë dhe ka dhe shumë e rëndësishme. Absolutisht. Rezi, unë të falenderoj shumë sot që ishe me ne, ishte shumë kënaqësi të na shpjegosh në një mënyrë ose në një tjetër se si meteorologjia studion ndryshimet atmosferike dhe se si ti me shumë kompetencë dhe profesionalizëm vjen çdo ditë në ekranin e radiotelevizionit publik shqiptar për të sjellë pikërisht këtë parashikim për gjithë ata që na ndjekin, kënaqësi që të kishim studionin edhe këtë ditë. Faleminderit ju Fitora, uroj një vazhdim të mbar dhe një vit të mbar. Faleminderit në fillim të vitit. Mirë, do shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak me të ftuar të tjerë në emisionin tonë.